Prokuroria Publike Speciale para disa muajve kishte hapur dosjen hetimore për projektin Shkupit 2014, ndërsa nesër për të dhënë deklaratë shtuar kryetari i komunës Qendër Andrej Zhirnovski. Në komunën Qendër bën të ditur se Prokuroria Publike Speciale kishte kërkuar dokumente dhe raportet e revizionit lidhur me projektin Shkupit 2014. Kryetari i komunës Qendër Andrej Zhirnovski është thirrur nga Prokuroria Publike Speciale për të biseduar në lidhje me projektet të Shkupit 2014. E gjitha kjo pasi që për vite me radhë sipas komunës Qendër janë anashkaluar kërkesat dhe ankesat e komunës Qendër, domethënë nga Prokuroria Publike për të investiguar në lidhje me punime që bën në projektin Shkupi 2014. Sipas komisionit të formuar nga vetë kjo komunë vite më parë janë bërë disa lëshime në vendosjen e përmendorëve, duke thënë se gjithë procesi ka qenë jo transparent, madje duke akuzuar se gjithë projekti Shkupi 2014 është një projekt kriminal. Kryetari i qytetit të Shkupit, Kose Trajanovski, sot nuk deshi të komentojë lidhur me projektin Shkupi 2014. Komuna Qendër theksoi se tërë dokumentet dhe raportet e revizionit për keshpërdorime dhe shkile ligjore për këtë projekt i kishin dërguar Prokurorisë Publike që para 3 viteve, por kjo institucion që atëherë, si shtuhet, ka heshtur dhe nuk i kishte proceduar rastin. Dragan Malinovski, antari i Komisionit për revizionin e projektit Shkupi 2014, bëri me dije për televizionin 21 se janë bërë shumë paregullësi. Ai thotë se Komuna Qendër ka pasur dëm prej 8 milion eurove, ndërsa si pas një ulëmtimi të realizuar Shkupi 2014 në Thjerz, nga rjeti ulëmtues Birn, bazuar në dokumentet zyrtare, ki projekt deri tani ka kushtuar mbi 630 milion euro, edhe pse me promovimin e ti në vitin 2010 ishin planifikuar mbi 80 milion euro.